Si shkoi votimi sot? Shumë mirë, shumë mirë. Jo, jo, absolutisht jo, shumë normal, qetësi. Votum për atë që deshëm. Edhe si mendoni, kush mund të fitojë sot? Tash unë flas bindin time, unë jam me PS-n. Është ora 6 pa një çerek thuajse, si ka shkuar votimi deri më tani? Deri tani ka shkuar i qetë, me një fjalë. Jemi marrë vesh me puna ka shku shumë mirë. Nuk është era e parë, besoj mund të bëni një krahasim me zgjedhjet e fundit që kishim. Si ka qenë numri i votuesve, të paktën për këtë qendër votimi ku jemi? Po, gjithmonë. Po, 320 ke pas vitin e kaluar. Po, 320, gjithmonë vjen rënje, sepse ju e dini që po ikin gjithë nga Shqipëria. Kështu që kara, tashti në këtë moment që jemi 25-26% si përqindje. Kështu që është e dhimshme, që, po nuk hynë këtu as ftofti, as po, interesi. Pra ka qenë dëshirë se cilit për të mos u paraqitur. Interesi i votuesve që indiferenca që mos paraqiten, mos është. Në fakt edhe pak orë na ndajnë nga mbyllja e procesit. Cila është një thirrje që ju do doni të bëni, ndoshta që mund të gjohet paktën për zgjedhjet e ardhshme, sepse edhe vitin e ardhshëm kemi. Është vërtet, sepse interventizmi është më i rrezikshëm se fajtori. Ka qenë një fjalë urtë popullore në kohën e monizmit. Dhe duhet të jesh më aktiv që të jetosh. Në qoftë se nuk je aktiv, nuk jeton. Vetëm ja fut gjumit edhe nuk di kur ngresh edhe ankohesh nga të gjitha anët që nuk po shkon mirë. Kur ti je aktiv dhe i vën pikat mbi i kritikon, i donon me votë pa tjetër, në qovë se nuk do shkoj mirë, por edhe organizimi ka të bëj shumë. Procesi ka shkuar në mënyrë të regullë, qytetarët janë paraqitur në vend votim. Çështja e votimit me mjetet elektronike ka lehtësuar shumë punën. Në këtë qendër votimi, listat e zgjedhësve nuk janë përdorur, për arsye se pajisja ka funksionuar në mënyrën korrekte. Qytetarët janë identifikuar me kartë identiteti ose pasaport. Në disa raste kemi pas qytetarë që kanë pasur letër njoftim, të cilit i ka mbaruar afati, por janë njohur nga pajisja dhe çdo procedurë ka qenë në rregull. Ka pasur qytetarë që kanë tentuar të shkelin në një farë mënyrë drejtën e tyre për të votuar, duke votuar dy herë, duke... Jo, nuk kemi pas rast, kemi patur vetëm dy raste të personave që kanë pas problematika në shikim, për arsye të moshës madhe dhe si pas procedurës kanë votuar të asistuar nga personi pasues në radhë. Si ka qenë numri i votuesve? Ju besoj nuk është era e parë që jeni pjesë e një qendre votimi. Si ka qenë krahasuar me vitin që lam pas? Pasi është një periudhë shumë e shkurtër dhe mund të bëjmë dhe krahasimet. Besoj se është e vështirë të bëhet krahasimi duke marrë parasysh që në zgjedhjet e kaluara kanë qenë zgjedhje për kuvendin. Numri i votuesve është pak më i ulët. Aktualisht kjo qendër votimi ka arritur diku tek 30% votuesish, duhet marrë parasysh që është një lagje që ka dhe shumë emigrantë. Pra zona, një pjesë e mirë e banorëve nuk jetojnë, janë të regjistruar, po nuk banojnë në Durrës, jetojnë jashtë Shqipërisë. Po mendoni se ky numër i ulët, ky përqindje e ulët vjen si pasojë e motit apo si pasojë e indiferencës së qytetarëve? Ndoshta edhe moti ka ndikuar sepse në mëngjes, pak të ndiri në orën 1, ka qenë kohë e keqe dhe ka pas shumë shi. Nuk e di si është zhvilluar në pjesët e tjera të qytetit, por numri i votuesve është me një diferencë prej 10-15 votuesish më pak në këtë qendër. Pra nuk është një diferencë që mund të themi është e madhe.